Até um tio é um Casey. Angela. Daya. Chelsea. Pesëmbëdhjetë. Pesëmbëdhjetë vjeç. Teknika ekonomike. Teknika ekonomike Tiranë. Ekonomike përgjithshëm. Turizëm. Unë e zgjova arsimin profesional sepse mendoj që t'i jep vërtet një formim shumë të mirë. Sepse sigurisht që të ofron më shumë vende pune dhe ke më shumë mundësi për të punësuar. Sepse mendoj që është ajo që duhet bëj njerë. Nuk e qenë të rëtoj. Kontabiliste në një njësi ekonomike private. Për shembull, tani, me që unë jam në profilin e turizmit, sigurisht që do doja të punoj në një agjenci turistike dhe për ta marrë të si praktik për veten time. Nuk mendoj që është cool. Nuk mendoj, por që mendoj që është vërtet profesion që t'i jep shumë. Cool. Business team. Sigurisht që kisha një business team. Nuk e di, ndoshta një agjenci turistike. Nuk e di. Nuk e di. Mendoj një? Shumë. Zero. Bravo. Bravo. Skizofab. Skizofab. Skills for job. Okay. Skizofab. Nuk është skizofrenike? Jo. Skills for job. Po do t'a sugjeroja sepse të formon shumë. Janë vërtet 4 vite, po të formon shumë. Edhe t'japë shumë mundësi pastaj pas universitetit ose dhe pas gjimnazit, është pas zgjedhjes, të jetë mundësi për punë. Po, sigurisht që është më thjesht, sepse ti në shkollë profesionale ke një degë të caktuar. Ndërsa në gjimnaz nuk e ke të caktuar degën dhe është nuk i dihet në fund a do dalë ajo degë që pëlqen ti apo jo. Po. Se më bënd të i koncernirë e dhjyyyy. Oke, kjo anë a këte i nëzirë gjithë mënë me mirë. E ka një? Iko, që më të kërë. U dhe më barë.